Okej, rikthehemi në kuzhinën tonë, mirë se erdhët edhe një herë. Jemi gati tani për të vazhduar pjesën tjetër të punës së roleve me mish dhe me perime. Kemi përgatitur rolet, të cilat donim pak më tepër kohë, ndaj edhe shfrytëzuam dhe kohën e shkëputjes publicitetit për t'i sistemuar dhe për të marrë kohën e duhur në përpunimin e nxehtë në vaj. Tani shoqërimi i tyre sigurisht është një pjesë tjetër e rëndësishme me perime, tre lloj perimesh, shpejtë, qepë dhe karrot, të cilat Albana do t'i gatuaj më parë, apo jo? Patjetër, këtu në vajin e nxehtë që kemi, është mirë aty ku kemi kaluar rolen. Aty e kaluam rolen. Të marrë dhe aromën, të marrë dhe aromën. Pra këtu vendosim qepën e kemi prerë trash. Sepse nuk na duhet qepë që të jetë për e hollë për gjellën, na duhet thjesht për të shoqëruar perimet. Njëherë, me ritëm, pa tjetër. Këto? Të lyhen mirë me vaj që të zbuten dhe të marrin dhe aromat e marinimit. Do kalojmë specin. Specat. Karotat. Karotën. Do kalojmë, marrim pak kripë dhe piper që ne hoqëm. I kemi vendosur ande, po i kemi tek tasat e tjerë. Dhe... Ja, kje që të mos ngjiten dhe të mos... Se procesi do të vijoj dhe në furra, po jo? Mund të mjapësh edhe... Mund të pusim pak rozmarin, një sekundë niki. Kemi... Të prerë, apja. Pak rozmarin, me qënë se dhe tek mishi vendosëm. Po. Brënda gjdo roleje, kishtë një degë rozmarin. Vendosim pakës. Verdhë të kuqe, pa për t'i shtuar dhe për t'a avulluar alfoli i saj. Pa tjetër që në një gatim është si regullë që kur shtojmë verdhë, duhet pa tjetër të presim të avulloj alfoli, sepse nëse e lëmë ose i vendosim një kapak, gatimi i dhërohet. Apo jo, Albana, është e vërtet kjo? Po, du t'jenë thjesht pak fare sa ne t'a marim mënd, shumë shumë pak. Pa i trazuar thjesht duke i... Këto i lëmë... Undur. Që të marinohen dhe ne fillojmë me recetën tjetër që mos kemi ndërprerje të... Vim të viju e shmërisë të punës. Tani onë atë flasa po të mbaj e është për bi. Ajo aroma është unike sepse ka edhe lëngjët e roles. Është unduese. Pra, dy marinime bashkë. Rolen e vendosë në tiganë. Nëse është mishi tepër, tepër i freskët dhe kush dëshironë që për mendimin tim brënda duhet tjetë pak i butë, dhe butësia e saj duhet shfarë. Sa është butësia e pjesës këtu, ajë duhet tjetë dhe i mishit. Nëse ne duham pak më të fort, kalujem në pjesën pak, dhe ta bëjmë antë të gishtrimi që dhe ju ta kuptoni. Të bëheni shef i të ruezës tuaj, sepse jeni. Në pak fjalë, jeni, jeni. Se cila zonjë apo zotëri është shef edhe shef në... E heqë, e mbyllë këtu dhe fillojmë me recetën tjetër që... Qëfar përmban recetat tjetër? Qëfar përmban? Shoske, patate... I kalojmë këto që t'jemi pak më. Recetat tjetër pas ka patate, mustardë polimark, dy të verdha veze dhe limon. Qëfar do të sjellësh me këto 4 përbërës? Marim edhe një rende këtu. Për të grirë, besoj, patatën e zjerë. Patatën, na duhet patatja. Salat është pure. Po, na duhet është tip majoneze. Që na duhet patatja e zjerë dhe në rende duhet kalojt jetë e ngrotë. Po. Limon, dy të verdha vezësh, majonezë, mustardë. Mustardë mund të shtem dhe më tepër. Një recet, një salcë për këtë do të shoqëroj kjo salca? Edhe mishin mund të shoqëroj? Mishin, peshkun. Nuk duhet të na mungojnë? Po. Asë njerë në këto periuda të ngarkuara bukur. E shikoni që... Se janë të ngarkuara bukur, rrë? Jam larguar pak sa nga supat, e shikoni. Jo pa qëllim. Kemi ko për supat, se do të rëndojmë metabolizmi, do të alehtësojmë detokseve, të mësupat detokse nga duhem për pas festave. Let në... Sa më e ngrot, e dal nga nxehtësia, aqë më mirë është për... Edhe këtë pjesën këtu ne e kalojmë.
dhe e heqim. Bëjmë larjen e duarve pa tjetër. Unë të e ta shtypim, apo jo, duhet në rende, nëse se kam për momentin. Duhet pa tjetër në rende. Duhet në rende, oke. Aty, tek patatja e thyër në... Këtu, këtu, unë i kam hequr këtu, marë një lukë, dhe qëfar bëjmë? Tek mikseri që ne kemi, presim mikseri, limonin, kalojmë të këtu, lëngun e një limoni, është dhe limoni mirë ku bërthama qëndronë edhe me godxha lëngë. Po. Gjëtë të them që janë limonat e bëqëstime, po do t'i them këtë gjë. Do t'i them këtë gjë. Limon vëndi. Po, kemi. Dytë verdha veze. Dytë verdha veze. Bashkë me mustardë, një lukë mustardë. Vendosë edhe pak mustardë më tepër të lutem, edhe pak fare më tepër, që ne... Pra këtu kemi një lukë gjelle, shtëm edhe... Pak më shumë. Pra, të këtu e kalojmë këtu. Bo? Pak, aqë, pak vetë, baj ulliri. E kalojmë të këtu më mirë, që t'jemi... Aty do të përfundoj edhe mustarda. Gjithçka. Gjithçka do të përfundoj këtu. Me anë të lugës atër. Me anë të lugës, ja. Lëng limoni. Dy vezë, ku kemi shtuar edhe vaj ulliri. Që ta e që mirë pjesën. Sepse rim edhe ndërgjeshësohemi ndaj... Ndaj shëndetit. Ndaj kursimit. Ndaj kursimit. E një kë masa? Të masën, do të kalojmë me... Edhe patatet aty do t'i shtojmë? Patatet, pa tjetër. Po, na duhe në rende që të... Dhe masa e vajt, shtohet në bazë të trajtës që merë. Nëse ne duham tjetë me hollë, e vendosin edhe të lutën pak, edhe këtë këtu dhe ja. Sa me freskët të jetë veza, sa me të freskët të jenë produktet, aq me mirë dilë dhe salsa. Do mos dhe të vezve, në që nëse do të përdoret dhe kjo recet nuk do gatuhet, si të thuash. Do të verdhat e veze të jenë të freskëta. Êshtë si kusht për të ndërtuar këtë recet. Temi përbërësit e përmbledhur në një list të renditura përbërësit e kësaj salce, salce me patate të zjerë, majonezë me patate, si të doni queni, dy patate, dy të verdha vezësh, një lukë gjelle mustardë, lëngu i gjysëm limoni ose një limon, varësit të sasisë lëngut që ka, vaj ulliri, kripë dhe piper i bardhë. U bë, u formua trajta kremoze. Nëse ne duam që ta bëjmë të hollë, sepse mua nuk më duhet të hollë, mua më duhet ta kem të tjetë masa më e mpiksur, sepse më duhet ta vendos shtratë për mishin. Nëse juve do ta doni për salatën Cezar, është godxha e këndshme, do ta vendosni pak më të hollë, më pak patate, më te për limon, mustardë jo shumë, sepse është aftësia dhe... Limonit? Unë t'i vendosin pak fare plurë së pëzvjekësi. Oke. Ajo gjithmonë është në dëshirën tuaj. Dhe që si ka dalë? Kjo ka dalë si kur ka brënda të verdhë veze. Që e ka? Brënda. Po, si kur ka të verdhë veze dhe nuk ka pataten. Po, po. Oke, gjithse ose është njëra ose është tjetra. Atere, që kene kuptuar në kur plasin, plasin pak edhe në gjysën kuiz. Qëfar ka brënda kjo salës? I ka gjitha të njërat. Tjetër, qëfar mund t'i shtoje ti kësaj salce? Se është bërë shumë e mirë kështu si trajtë, si konsistencë. Mua më pëlqen t'i shtoj keri. Më pëlqen. Okej, që të e kalon basen e një tjetër stadë. Po, tjetë pak me fuqishme. Mund t'i shtoj pak soja në që ose nuk i shtoj keri. Okej. Në bas të, sa të fuqishme janë erzat e kju, shia, sa e fuqishme është. Kjo është e letë. E kuptove, nuk i vendosa
as pak piper, nuk i vendosa. Me që është mustarda. Dhe në luajmë gjithmonë me produktet, me shien. Dhe e heqim, dhe shohim, një këtë heqim, këtë këtu, dhe shohim, mishin. Në momentit tani që të gjithë përbërësit t'i bashkojmë dhe t'i servirim, mishin role që e sjell Albana në shpjekur, kaloj fillimisht në tigan dhe më pas në fur. Në momentit që të servir, ka lëshuar lëngun e vetë, të cilin pse jo do t'a përdorim për servirje. Perimet janë gati, ka mbetur vetëm procesi i servirje së recetës, kemi përgatitur dhe salcën, dhe salam çokolat i ëmbël që është në frigorifer, do t'a sjellim pasi të kemi servirur recetën kryesore, recetën bazë të drekës së sotme. Gërshërën. Pusim pak thjet që... Dhe si kam betur rozmarina me ngjyrën jeshile. Rozmarina të jetë shumë shëndruar. Pjesa jashtë është gjithmonë lëshon një jetësirë. Rozmarina asnjëherë nuk përdoret në procesin termik. Shiko pjesa jashtë kipë të jetësirën. Kurse brënda, normalisht, ka gjithë shien. Po. Heqim spangon. Është e prenzet. Dhe nuk ka dhe shumë trimërime në zetsim. Këtë këtu. Heqim edhe pjesën tjetër këtu. Kalojmë. Aroma që ka marrë është që nga shumë e mirë, faktikisht. Edhe ajo vera ndihë që ka nga të rëllë të mirë për këtë pjesë të aromës. Por, marinimi me hudhër. Rozmarina gjithashtu, majdanozin e ka... Pra, i largojmë. I largojmë që të kemi një pjesë të duhur. Marim një talier. Po, dhe presim, do të shofim pastaj si duket nga prerja, si e ka marrë atë formën. Kemi thikën... Njërën besoj të servirë. Njërën atë thikën e mirë ku e lam. Besoj këtë të... Buçkon. Buçkon dhe të vizhësh. Ka dhe formë të regullë. Këte heqim komplet niki që mos kemi rëmuj edhe. Një dhe roleja e pastër. Dhe nëse... Dhe jo vetëm që ka dalë shumë e mirë dhe këtë njërë pakës rozë brënda. Duhet rozë, pra ndaj thashtë dhe prekjen e... Atere, të marim një pjatë të kënshme për montim. Shpar pjatë e mund të marim, ne? Kripë është tesë, po edhe aty të e bardha, si që ke. Edhe perime, tani njëra. Një pjatë e tilë nga furnizon me vitamina nga perimet, sepse gjdo njërë përfajson një vlerë në organizmin tonë, proteina do t'i marim nga mishi, po ashtu edhe nga salca, nga prania e të verdhave të vezës, që përdorëm për realizimin e majonezës me patate, me vezë, me mustardë, dhe që shërben një shtrim shumë i këndshëm për të vendosur rolet. E gjithë kjo pjatë, ka një kosto në restorant. Ne e përgatisim në kushtet e shtëpis dhe është jo pothuajse po është e njëjta gjë si kundër mund të porosisni ju në restorant. Pak përbërës, kostoja është me ullet, pra le të shohim nga anon peshorja jonë. Edhe majdanozin në fund për ta freskuar pjatën edhe për aromën. Dhe sigurisht nuk do të mungonte dhe rozmarina, duke qënë se e përdorëm në gatim dhe bëri një pun të mirë për aromën që mori përfundimisht pjata. Role, mishi me qep dhe karota. 4 racione mish tull. 4 thelpinj hudhër. 2 qep mesatare. 1 karot mesatare. 1 tuf majdanoz. Gjysëm gote verë. Kripë, piper të zi.
tjetër vega e rozmarinës që është primare për recetën, edhe për ta vendosur brënda në role, edhe për ta servirur, sepse sigurisht ku ka mish të kuq, ka edhe rozmarin, sepse i shkon në aromë, në shije, edhe në pamje. Pastaj, nëse keni lule të tjera si këto të Albanës, po i shtoni të receta, dhe e zbukuroni dhe jepni ngjyra kolor, kolori është këtu, vitamin. Këtu, mund të vendosni të pak salsë. Te kripa. Po, se do ta rregullosh shijen me pak kripë, ndërkohë që do të marrim edhe pak... Faktikisht, verës i kam kaluar kripë. Po. Faktikisht. Dhe nëse unë tani do t'i shtoj kripë, sepse i hodha... Jo, i hodha... Duhet pak kripë. Të duhet pak kripë, po pa tjetër e marrim kripën këtu. Urdhëro. Nuk e gjeta. Se gjeta? Nuk e gjeta, më gjej kripën dhe nxjerrim përbërësit e do të sjell më një herë sallam çokoladën. Salam çokoladë, një ëmbëlsirë tradicionale, me pak përbërës, jo dhe pak fare, si që jemi mësuar gjithmonë, por është mbi të gjitha një recetë shumë e pëlqyer për shkak të bazës që ajo ka. Ka çokoladën e zezë, ka lajthit, ka arrat, biskotat, dhe është e këndshme kështu në shije, duhet të qëndroj sigurisht janë ustreti shqiptar, prandaj thash ku e ke kripën. Një hedhje demonstrative e kripës. Por me shumë dashuri. Por me shumë dashuri. Jo me ato e gërsin që nuk... Ja. Mirë, hajde dhe përbërësit e salam çokoladës, të lutet mund t'i marrësh pak në frigorifer, nuk e dinë se si do, a do servire, nuk e dinë se do servire, por ne do ta tentojmë, patjetër do ta tentojmë. Përbërësit e salam çokoladës në ekran, kemi përfunduar me recetat e tjera, me dy recetat në vijim, 220 gram biskota, të cilat nuk duhet t'jenë me shumë sheqer, pra t'jenë ato biskota tradicionale që pini kafen apo çajin, gjalp 120 gram, 80 gram çokolate zez, 35 gram kakao, 80 gram sheqer, 70 gram lajthi, 2-3 lugë gjelle qumësht dhe sheqer pluhur. Që nga forcuar. Është e butë. Faktikisht është e butë. Për ta servirur jo ndoshta, por që për... Do të paktën do të jetë një orë. Po, për të qëndruar. E pakta një orë. Gjë që ne nuk e kemi bërë një orë. Heqim ato niki që të vendosim. Këtë këndë shumë. Duhet pa tjetër që të jetë e ngurt në kuptimin që të serviret më kollaj dhe të marrë ato formës. Edhe role e mishit edhe role ëmbëlsira me çokoladë është e njëjta gjë. Ja ta shohim pak. Por? Në kaq pak minuta sa e lam në frigorifer. Albana, si duket? Nëse nuk serviret, ne e lëm dhe e shtojmë në fotot në YouTube, në rrjetet tona sociale, në Reze Dielli, ku mund të marrin shikuesit pa tjetër të gjitha recetat tona. Mirë, e lëm të qëndrohet dhe ne duhet ta mbyllim këtë hapësirë të gatimit, duke ju falenderuar për vëmendjen, vazhdoni të klikoni në YouTube Reze Dielli. Miru pafshim. Mirupafshim nga unë.